Menduar të kitë të joja tësë 04. Rinesa, Rinesa, përshëndetje. Përshëndetje. Cila është kënga jote Rinesot? Kënga ime për sot është Lule. E ndjekim Rinesën që për neve sot është tësë 04. Tu ishi titur, male koder, tu i prek lullet gjith me dor, veç një kopsht me të bukrën shkoder, ty të gjitha lullë bor. Je vogël, por e pëllot, ty të kërkoj unë tërsa mot unë ty të kërkoj, vime ty jetë të qoj. Eja, lule bor, unë me ty do thur kuror. Eja, lule bor, unë me ty do thur kuror. Pashmat bukrën stim pram vere, pashmat bukrën drandofil, vesh mjostja falë shkujti erën, se për mu vetëm geqel. Je vogël, por e plot, ty të kërkoj unë tërsa mot unë ty të kërkoj, vime ty jetën të qoj. Eja, lule bor, unë me ty do thur kuror. Eja, lule bor, unë me ty do thur kuror. Eja, lule bor, se me ty do thur kuror. Një duar trokitje për Rinesën. Rinesa, e shofë që je plot emocion, shifet ajo dhe në televizion, mirë po, se duhet votuar ty? Sepse këndimi më ka pëlqy Hendes kur kam qenë 5 vjeqore, edhe se gjithë ka shumice e njerëzve që më bojnë e ki zoni shumë talentume dhe ki talent. Një duar të kitje, Rinesa, falinderit shumë Rinesa.